Lidhur me këtë që doli me sistemin e patronazhimit, unë do të thoja që jashtë fushatës elektorale dhe si njëri politikë, kemi të bëjmë një skandal të paprecedent që në Europë do konsideroj dramatike, lidhur me shkeljen e drejtave të njerëzit, kurse për fushatën tonë, ata mendojnë që i kanë ngelur administrata që mund ta kontrollojnë, por edhe administratën nuk e kontrollojnë dot. Sepse shikojmë që për ditë socialistë janë në punës në administratë, na bien me dhjetra denoncime, unë për dje firmosa në prokurori, pra, po të kthejmë kokën mbrapa në 2019-ën, ata nuk ishin në garme ne, garoni të vetëm, ishte 1.6, me gjithse fleta votimit ishte shumë e thjesht, ishte 1.6 administratës që e dhunuar për të shkuar për të votuar në presion, i nëzori fletet e pavlefshme. 2 vjetë më mbrapa, fryma dhe entuziasmi është i pandalqëm dhe si kurse e thashë, janë socialistët që na denoncojnë me dhjetra për ditë. Dhe jo, Adi, unë sa po u ktheva, ishi me Zotin Basha në një takim super entuziast në knet. Entuziasmi pa precedent, fryme pandalqme, çfarë e bënte unik të takim? Nuk ishin vetëm demokrat, nuk ishin vetëm qytetarë pa parti, kishin ardhur socialistë dhe nuk kishin ardhur si kureshtarë, nuk kishin ardhur për të parë, nuk kishin ardhur për të dëgjuar, kishin ardhur që të bëheshin pjesë e ndryshimit, erdhën dhe folën dhe ftuan dhe socialistë të tjerë. Pse? Sepse kjo fushat është unike. Ju e thatë, unë jam politikan me eksperiencë, kam qënë pjesë, kam drejtuar disa fushata në Durrës. Fushata tradicionale PD, PS në Durrës, kam pasur element entuziasmi, kam pasur frymë, kam pasur pak knajtësi, por asnjëherë në këto 30 vite nuk ka pasur një mleft të paparë për t'i larguar këta. Pse? Pse qyteti është bërë bashkë? Si asnjëherë në këto 30 vite. Sepse socialistë dhe demokratë kanë halë të njëjta. Socialistë ju gënyen në 2013-ën se Rama do bënte shtetin. U gënyen në 2017-ën sepse Rama donte tepsinë i vetëm. Çka kanë parë? Kanë parë që janë 2-3 persona, kush? Kanë parë ata emra që janë në lista, që Rama i ktheu në numra, që e kanë dominuar qytetin dhe socialistë dhe demokratë janë bashkë se kanë hallet përbashkë këta. 90% e qytetit është e bashkuar. Nuk e duron, ka një mleft për këtë që ka ndodhur këto 8 vite në qytet. Okej, le të qëndrojmë pak këtu në raport me për hir të vërtetës, televizionet do të duhet të themi që televizionet